Punoj se te një fabrike që prodhon kablo dhe tela për automjete për llogaritë të një kompanie gjermane janë helmuar gjatë ditës së djeshme. Referuar njoftimit zyrtar të policisë, pesë prej tyre ju drejtuan më pas repartit të urgjencës pranë Spitalit Rajonal Durrës dhe pasi morën ndihmën mjekësore, u larguan për në banesa. Lidhur me ngjarjen e ndodhur në ndërmarrjen përgjatë autostradës Durrës-Tiranë, Adrianet ju drejtua inspektoriatit të punës Durrës, i cili nuk pranoi të jepte informacionin e kërkuar. Ndërkohë, për sindikatën e fasonerive, punëtorët nuk kanë të drejta, ndërsa ja drejtojnë fajin shtetit, i cili duhet të zbatojë ligjet nëpërmjet institucioneve përgjegjëse. Këto janë ato gjëra që ndodhin në fasonerit, jo vetëm në fasonerit, të gjitha fushat e tjera. Domethënë, punëtorët janë thjesht punëtorë. Nuk është se kanë të drejta, vetëm duhet të punojnë edhe kaq. Ndërtor, shteti që mund ai që duhet të hyjë të kontrollojë. Ligjet janë, rregullat janë, po policëtorët nuk i zbatojnë njëri. Kjo nuk është era e parë që në ndërmarrje të fasone regjistrohen të tilla ngjarje, por në të gjitha rastet, fajtorët kanë mbetur pa undërshkuar.